Zgjerimi i Bashkimit Evropian për kryeministrin Edi Rama nuk duhet parë si një akt pamirësie, por si një nevojë strategjike për vetë Europën. Në konferencën vjetore të Komisionit të Bllokut Lindor në Berlin, kreu i qeverisë kishte kritika për Unionin, pasi Ballkani Perëndimor vazhdon të mbetet jashtë projekteve strategjike europiane. Bring us into Europe's strategic architecture now. Na futni në arkitekturën strategjike të Europës tani. Na jepni vend në tryez para se të na jepni veto. Na jepni pjesëmarrje para se të na jepni komisioner. Na jepni përgjegjësi para se të na jepni ornamente institucionale. Rama siguroi Europës se Shqipëria tashmë është gati për rrugtimin e ri. Shqipëria është gati të reformohet, gati të krijojë inovacion, gati të kontribuojë, gati të marrë pjesën e saj të përgjegjësisë. Por pyetja e vërtet nuk është nëse Shqipëria është gati, pyetja e vërtet është nëse Europa është gati. Kryeministri nuk harroi të përmendë çështjen e Zvërnecit, me pretendimin se qytetarët janë dezinformuar. A proposed tourism development project on Albania's coast suddenly became Një propozim për zhvillim turistik në Bregdetin e Shqipërisë u bë befas qendra e një stuhie digjitale ndërkombëtare. Katastrofa mjedisore u paraqit si fakt i provuar. Korrupsioni u shpall i vërtetuar përpara se të ekzistonte ndonjë provë. Teoritë konspirative u shumëfishuan orë pas ore. Rama bëri thirrje Europës që krahas investimeve në mbrojtjen ushtarake, të krijojë urgjentisht një mburojë kundër manipulimit algoritmik të perceptimit publik. to the one Germany faced then.